Urgjentisht shiten tri shtëpi. Ju mund të pyesni pse urgjentisht, se kjo ofertë vlen shumë shkurt dhe është ofertë e çmendur. Për vetëm 285.000 euro, ju mund të keni tri shtëpi, me kushte të stilit modern dhe të kohës që nuk mungon asgjë. Në këtë shtëpi është kujdes që të ketë çdo element të arsyeshëm dhe të moderuar, duke u nisur nga jeta bazë, siç është uji. Posedon ujin e qytetit dhe posedojnë edhe tre puse, secila shtëpi në vete. Gjithashtu ka edhe kyçe në kanalizim, rrugën dhe oborre të shtruar me kocka të betonit, rrethoja të hekurta, nxehje qendrore të cilësisë së lartë, është shtruar me granit dhe parket mozaik. Por më e rëndësishme, që të jeni dhe ju të qetë, posedojnë edhe lejen e ndërtimit. Të kesh një shtëpi aq të bukur, me një investim shumë të shtrenjtë, gjithashtu janë kujdesur që këto shtëpi të kenë edhe kamera monitorimi të përhershëm, sepse oferta është shumë shumë e shkurtër dhe çmimi është shumë i lirë. Por siguria dhe jeta është e gjatë. Tri shtëpi, një çmim, një jetë, një kohë shumë e shkurtër. Shfrytëzoje këtë mundësi, se ka afat vetëm e vetëm një muaj. Me vetëm 285.000 euro, ju bëheni pronari tri shtëpive që dallojnë nga çdo shtëpi në vendin tonë. Shtëpit gjenden në stacionin hekurudhor në Preshevë ose përmes telefonatës. Bëreni zgjedhjen tuaj, se fëmijët dhe jeta e donë të jenë të kompletuar.